Qeveria ka shmangur edhe një tjetër barë për qytetarët që duan të legalizojnë objektet e tyre. Duke filluar nga kjo e premte procedura e kalimit të pronësisë të truallit të objekteve pa leje, që janë në proces legalizimi, nuk do të bëhet më tek noterët, por do të kryhet nga vet Aluizni. Kostot e kësaj procedure nuk ishin të vogla. Këtë shërbim e merë përsi për ta krye Aluizni dhe natyrisht pas një pages për qytetarët. Në përmjet saj shkurtohet dhe një halk tjetër shtes e procesit legalizime edhe një zyrë më pak për të shkuar qytetarët. Ndërkohë janë lehtësuar edhe procedurat e tërheqjes së kompensimit nga ana e pronarëve, tokat e të cilve janë prekur nga ndërtimet pa leje. Përmes këtij vendimi garantohet dhe funksionimi i skemës së kompensimit financiar për pronarët e ose ndonjëherë ata që ne quajmë ish pronar të këtyre troje. Parat që merren nga qytetarët për pagesën e truallit përdoren për kompensimin financiar të pronarëve të këtyre trojeve. Procedurë kjo që ka qenë pa standardizuar dhe nësot dhe që kërkonte linte hapësira kohore ndonjëherë të bezdishme për pronarët. Kreu i Agjencisë Legalizimit të Ndërtimeve pa leje, Artan Lame, shtoi se Aluizni ka hapur rreth 300 vende të lira pune.